Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në edicionin e ri të personazhit. Në këtë edicion do të flasim për veprimtarinë e organizatave joqeveritare në komunën e Ferizajt me theks të veçantë në veprimtarinë e organizatës joqeveritare Iniciativa për Progres, e cila gjatë gjithë kohës e ekzistimit të saj është dalluar nga organizatat e tjera me aktivitete shumë dukshëm më të dendura. Mësafiri këtij edicioni është Samir Reka, udhëheqës i organizatës INPO. Përshëndetje Samir, mirë se erdhe. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Na jep pak të dhëna për veten tënde në mënyrë që të kemi pak a shumë një profil pak më të qartë për ty. Faleminderit. Unë jam Samir Reka, momentalisht jam drejtori ekzekutiv i organizatës joqeveritare INPO. Në INPO jam vite më parë, kam qenë edhe e kam ndihmu edhe procesin në bordin këshillëdhënës të INPO-s. Mirë po, prej shkurtit të këtij vitit jam udhëhes drejtori ekzekutiv i INPO-s. Përndryshe jam me profesion jurist. Ka vite, dikun prej vitit 2003, kemi punu me organizata tjera joqeveritare, edhe jemi kthy edhe në fund të vitit vijus 2013, në shkurt jam kthy edhe si drejtori INPO-s. Jemi marrë një punë tjetër kund për pos jo, në INPO? Jo, posti i drejtorit ekzekutiv është marrë një punë primare në organizatën ku veprëm. Nëse, me qenë se ne kemi projekte dhe udhëheqja e projekte do një ko pak ma gjatë. Si është rrugtimi, si është procedura për të vënë në krye të një organizate joqeveritare në Ferizaj edhe në Kosovë mase, duke u nisur nga përvoja jote? Mirë, ne në kodrët INPO-s tash, po edhe në organizimet ndryshme të OSQ-ve, organizatave joqeveritare, edhe aktivizmit të shoqërisë civile, njerëzve. Gjithkur që donë me pas një organizat të vetën, me qenë drejtor në një organizat tin, ose për shkak që qëllimet e tina nuk përfaqësohen, ata mundën shumë letë me hapë një organizat joqeveritare, me regjistru ose mos me regjistru. Zakonisht regjistrimi i organizatave joqeveritare bëhet në institucionet përkatëse, në ministri. Ajo edhe mundët me themelu në bazë tre vullnetarëve që kanë interes. Mirë po, organizatat pak më të mëdha, organizatat joqeveritare që dallojnë prej tjera, si që është tim po, ka një veprimtari prej 8 vitev tash, ka një bërd ose një kuvend të antarve. Kuvendi antarve merë vendim se kush mundet dhe format dhe procedurat parashien se si mund të vjen një drejtor ekzekutiv në INPO. Gjithashtu ka dhe organizatat tjera që kanë një formë, një procedurë, cilit kanë një kozgjati ma në veprimtari, edhe ata kanë procedurat të regullta se sa dhe si mundet me orë një drejtor ekzekutiv. Gjithashtu, gjdo 2 vite, mandati i drejtorit skadon. Në këtë vetjo, në vitin tjetër, duhet të kërkohet hapët konkursi për drejtor ekzekutiv në mrenda organizatës, edhe... Në më thonë, zirja bëhet me konkurs? Mrenda i mrenshëm. Konkursi mrenshëm i organizatës, përshkak se në INPO duhet me qenë antar i organizatës për me qenë drejtor ekzekutiv në INPO. Tërthor, Azi, folim pak për demokracinë e brendshme në tek organizatat joqeveritare, sepse ato shpeshherë e mbikëqyrin zhvillimin demokratik të institucioneve publike, po, ne nga njerë harrojmë të merremi me demokracinë e brendshme të vetë organizatave joqeveritare. Pra, mund të thuhet që ka një demokraci të brendshme sa i takon në zgjedhjes së udhëheqësve? INPO ka një procedurë shumë qartë dhe deri tani e ka mbështet procedurat e veta të mrendshme që i ka nga statuti, nga rregulloret e punës për zgjedhjen e drejtorëve apo stafit apo majtjen e kuvendeve të rregullta, paraqitjen e raporteve në forma që kërkohen tek antarët e saj, në publikimin e raporteve, si të punës ashtu edhe financiar. INPO ka një demokraci të mrenshme me gjithë përpjekjen e saj vullnetare
që kjo reflektim i demokracisë që paracitet më rrëndshme edhe për cilës e procedurave të reflektoj edhe në rrëndë partjen e si antarë, po edhe të reflektoj në organizata tjera qëqërisë civile, të reflektoj të kantarë, po edhe shohim se si mundin këto me u përfacu edhe në institucionet aty kuj ne i monitorujmë. Emri i organizatës Joqeveritare Iniciativa për Progres tashmë është dëgjuar jashtë Ferizajt ka kohë. Çka mund të themi për një profil identitar të kësaj organizate? Kush është sot OJQ-INPO? INPO sot njifët në Kosovë, në përgjithësi, për monitorimin e qeverisjes komunale. Kjo hapsirë që ju ka dhënë INPO, cilën e kemi reflektu që prej fillimit, qeverisjen lokale, qeverisjen e mirë lokale, është shfaqje që ka mungesë të monitorimit edhe gjithashtu të ndihmesës së qeverisjes lokale në përcjelljen e procedurave të rregullta ligjore për aprovime apo marrjen e vendimeve. Kemi konsideruar që prej fillimit që qeverisja lokale është ajo shkolla e parë ku qytetarët hasin në elementet e shtetit. Edhe aty ata mundin me u përfaqësu mas drejti. Me vitet tona jemi përpjek që ta shtyjm këtë çështje, që të vijë në agjend, që të jepet një qasje më e madhe qeverisjes lokale. Ndërsa në elementin e dytë imponihet edhe për aktivistat e saj, njerëz vullnetar që e kanë ndihmu, impon, po gjithashtu e kanë ndihmu rrethin ku jetojnë. Kjo është primare. Nuk është se e kanë ndihmu impon, po e kanë ndihmu vendin ku jetojnë, shkollën, komunitetin ku jetojnë, vullnetarët e kanë ndihmu me ngritjen e vedijës për të vepru, apo për mos vepru në rastet caktume. Ka pasur monitorime të një pasnjëshme që nga themelimi e deri tani, sidomos të punës së pushtetit lokal, kryesisht në Ferizaj, po edhe në komunat të tjera. Kujt i paraqitet ky monitorim, për kë bëhet ky monitorim? Bëhet për forumet caktuara, bëhet thjesht për publikun, bëhet ndoshta për donatorin, apo kujt i adresohet në fakt monitorimi? Për gjithë këta aktër që ju i përmend, bëhet monitorimi, po në rend bërë monitorimi i kuvendit komunal bëhet për qytetarë, ati e vendi ku jetojnë. Në anglisht quhet një term e këtyne monitoruzve ose watchdog, në me thonë qëndroje, që në do moment ngrisin flamurin për ose ngrisin shqetësimin për elementet që nuk përcjellin demokracinë. Prandaj, qytetarët kanë të INPO i ka në rend të parë, do më thonë, këtë elementin me qytetarin. Kjo bëhet, monitorimi bëhet që në rastet kur nuk jenë përcjell procedura që jemi marrë vesh për një statut, për një regulore të kuvendit, për një leqë, nëse shkelen këto elementet të demokracisë, atëherë ne kemi me qenë ndërtë partë që kemi me kërku një përgjithsi ndaj autoritetit i cili e ka shkel ligjin apo nuk është qjellë në bazë të normave statutare cilat parashihen. Kështu që për ndryshe kemi pas përkrahje dhe kemi përkrahje nga donatorët të ndryshëm. Një ndërta edhe më të fuqishëm kanë qenë donacionet nga fondacionet amerikane si që është NEDI, Balkan Trust for Democracy, një pjesë USAID-it, këta kanë qenë donatorët. Cilët kanë po se qytetari aktiv është një nevoj edhe cilët në këtë formë e ruajnë transparencën e institucioneve. Kur bëhet fjallë për transparencën, atëherë është mundësia ma e vogël e keqpërdorimit, po gjithashtu edhe të ngritjes e nivellit të pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje dhe në anën tjetër adresimit të prioriteteve. Nëse bëhet një monitorim i mirë, nëse ngriten këta flamujt
për çështje që nuk është shpenzu bugjeti i mirë, nuk janë përcjell procedurat e mira për urbanizmin, nëse janë kalu afatet kohore. Këto krejt shkojnë barë të qytetarit në fund-fundit, sepse ne si qytetari paguim fakturat e fundit nëse bëhet ndonjë shkeli e rregullave të cilat janë para pa me ligj. Në qoftë se iniciativa për progres... Për ndryshe, ka dhe një obligim parsor edhe Ministria e Pushtetit Lokal që të përcjellë qeverisjen lokale e cilës edhe aty kemi hasur disa pengesa. Pra, po thoni që synimi kryesor është të ofrohet qytetarit, përkatë që qytetarve, një pasqyrë se si funksionon pushteti lokal, si është njëra qeverisje, si janë zhvillimet e proceseve demokratike. Përveç asaj që ata të jenë pjesë e vendimarrjes, që qytetarit përfaqësohet densisht në institucione edhe që... Qartë, po cila është rruga për t'ja ofruar qytetarit këtë pasqyrë të monitorimit? Në qoftë se, për shembull, organizata juaj ka bërë mbikëqyrjen e si vjet me të punës së kuvendit komunës. Cilat janë rrugët që ndjek kjo organizatë për t'ja paraqitur publikut këtë pasqyrë që tashmë e ka fituar? Ne çka i ofroni publikut? Si i ofroheni atij? Ne kemi disa forma. Një ndërto është edhe gjithmonë përmes konferenca për shtyp, ku ngresim çështjen cila e kemi host, cila nuk ka pas procedura të rregullta, ose që është shkelje, ose që nuk është marrë në përputhje me nevojat e qytetarëve, një ndër reagimet. Reagimi i dytë janë performancat që i bëjmë rrugë, me duke i vedisu që edhe qytetarë tjerë me pa ato edhe ata me reagu. Elementet tjerë janë ku shkojmë edhe bisedojmë me qytetarë që në rrugën e juaj kjo ka ndodhur, sajnë e juaj, sajnë për krasë për këtë ide që është dhënë, ose edhe në një element shumë i rëndësishëm edhe i bashkëpunimit, që këtë vit është ngritja e një bashkëpunimit shumë të mirë fillt të medjave lokale, sidomos, në pasqyrimin e punës organizatave qeveritare, me qenë se edhe mediat janë pjesë e shoqërisë civile, edhe ata e kanë të njëjtin, edhe ju keni të njëjtin synim, domethënë demokratizimin edhe ndihmën e qytetarëve në marrjen e informatave sa më të drejta dhe sa më të pavarura. A keni një perceptim sa janë qytetarët tashmë të gatshëm për të pranuar se roli i organizatave jo qeveritare është një rol ndihmës, është një rol mbështetës për ta, dhe se OJQ-t në fakt janë aleat të qytetarëve për të realizuar të drejtat e tyre, për të realizuar një rol më aktiv në vendimarrje, siç po thoni ju. Sepse shpeshherë, për shkak ndoshta të një mungesës së një tradite të veprimit të organizatave jo qeveritare, po edhe të mungesës së një tradite tek mediat, qytetarët në të kaluarën i kuptonin mediat më shumë si disa mizat mërzitshme të cilave mundësisht duhet shmangur, sepse njerëzit është e njohura ja thënja që unë nuk jam bërë për gazetë, në kuptimit që në gazetë dalin vetëm rastet ekstreme. Në me thënë, ka pasur një farë doze të rezervës ndaj medjave, sidomos, po mbas edhe ndaj organizatave jo qeveritare. A e kanë kuptuar ose a keni ju perceptimin se qytetarët tashmë e kanë kuptuar se mediat dhe OJQ-t në fakt janë aleatet të tyre? Apo e ndë vërgjën ato rezervat? Do të kisha, tashë së fundi kemi bo një sondazh edhe me televizionin tuj, temën, edhe në përgjegjën e qytetarëve kërë ju kemi adresu, i kemi tregu se jemi prej EMPOS edhe televizionit tema. Dhe ka qenë i reagim shumë pozitiv i qytetarëve që ti përgjegjën pytjev tona. Këto e kemi marrë si një indikator cilë ka fillu ngritja e besimit mes qytetarit, të i përfshi mediat, televizionin tema edhe organizatës.
Tash çka duhet me kuptu? Ne kemi një tranzicion, ato që po e përmendi prej komunizmit, kur televizionet kanë qenë, edhe organizatat kanë qenë, edhe organizata e punëtorëve, edhe televizioni, radio televizioni Prishtinës atëherë, kanë qenë pushtetit edhe kanë reklamu edhe kanë propagandu vetëm elementet pushtetit, edhe askush tjetër në kanë monopolje i tyne. Me fillimin e tranzicionit, ne kemi organizata që punojnë shumë herë këtu, si që është organizata Nana Terez. Masonena, fillimi i ngritjes dhe të formimit të shoqërisë civile në fillim të 90-tave, kur organizimi shoqënor ka qenë me një formë civile deri sa është ngritë. Kështu që vjen të një moment tjetër ku dalon, ajo që i ka bo pak ma shumë dëmë qytetarë, shoqënisë civile, është edhe me një formë thitje donacioneve nga disa organizata pa qëllime caktume. Donacione që Masanena edhe kanë mujtë kësë përdorën edhe nuk jenë përdorë për qëllimet cilat ato kanë ardhë. Kjo ka mujtë me shkaktu shqetësim të qytetarët edhe jemi pa një kohë jenë pa që organizatat jenë vetëm për me kry punën me qatë donacion edhe kjo kaqë, s'kan tjetër. Elementi dytë, mune po besoj që jemi të e kalu se në dikon tri faza, një faza e parë është e ignorimit këtyne ideve që i kemi, na? Faza e dytë është ajo e kundërshtimit, edhe faza e tretë e pranimit një pjesë. Mune po besoj që kemi fillu me u pranu si që në mediat edhe organizatat e jo qeveritare me u pranu në opinion që kemi një vizion edhe një qëllim për qka kemi dalë dhe që është e mire në qytetarve. Ne ende hasim me problemin me nivellet ndryshme të organeve qeveritare ose lokale ku nuk e kuptojnë rëndësisht organizatat jo qeveritare, ku për ta organizata jo qeveritare është një pjesë opozitës, e që nuk është e tillë, me qenë se OJQ-t jenë kanë mujnë me ndiku nështa interesat me një ko me një pjesë politikës, po kanë bëjnë për një të mirë matë madhe, e që është e mira përbashkët e qytetarve. Jo pëse një ditë ti në opozit është tjetëri në opozit edhe tash ti e ki mirë me këta ose me ato, mirë po është mbrojtja e interesit qytetarve edhe më varsisht pe i profilit të organizatës që është, si që është impo në këtë rast, që ka për qëllim një qeverisjet mirë, efikase, edhe atëherë gjitho gjithë që ka të bëj me këta është e natyrshme me reagu, po një element tjetër që ka të bëj me shoqërinë civile dhe është shumë e natyrshme me reagu, çdo herë që dëmtohet demokracia në këtë vend, shoqërinë civile e kanë primat me reagu, për shkak se nëse nuk ka demokraci me një vend, atëherë s'ka asë shoqërinë civile, nuk me pas asë media të lira, kështu që sa herë që ka nëjtë dëmtim, tashtë jemi procesin zgjedhor për shemull, dhe nuk mund me nejtë durkryz ndaj një procesi zgjedhori, që li e determinon edhe kahjet se ka ka me shku elementet thelpsore të demokracis. Nëse nëjherë dëmtohet vota e lire qytetarve, ose nuk është shprej në formë të lirë vota, atëherë nuk mundën një organizate jo qeveritare që nejtë durkryq për balt një veprimit të flagrant të ose dëmtimit të demokracis. Cilat kanë qenë aktivitetet kryesore të OJQ-s iniciativa për progres prej se kene ardhë në krye të saj? Si vepë, si aktivitetet kryesore që kemi bo është shkolla aktivizmit, cilën e kemi në gjitha komunët e Kosovës, gjitha 7 komunat faktikisht të mdhajat Kosovës në falni. Shkolla aktivizmit tashmë ka një farë tradite? Shkolla aktivizmit zhvillohet... Shka po prodhon kjo shkollë? 4 vite. Ne me
në zonës të shkollave të mesme, zakonisht viti 3-4, punojmë për edhe japim ligjërata në 3 nivele, ku module kryesore, që kanë bëjnë me drejtat e njerit, me aktivizmin, edhe me hartimin e projekteve. Qëka e ndimon? Është një formë cilin në zonësat e shkollës mesme e provojmë vetën, në se edhe e mësojnë se si me shkru një projekt, se si me qenë aktiv në rrethin ku jetojnë, shoqërinë, klasën e tyne, se si ata duhet me pas ndjenjen e bashkisë, komunitetit ku jetojnë, ku veprojnë, ku janë, edhe ndjenjen e drejtave të njerëzit si thelpsore në këtë shoqëni. Kemi pas disa projekte me tri që kanë ardhë si rezultati shkollës e aktivizmit. Kemi edhe disa organizata tjera që në themelu, që kanë dalë prej individive që kanë ndjek shkollën e aktivizmit, po ka dhe që kanë shku në parti politike apo organizata tjera për me promovu vetën, po edhe gjithashtu me ndimu komunitetin ku jetojnë. Ne kemi nxjerrë si hapësirë mungesën së nxënësave që nuk për shkak shkollimit që kemi sot në Kosovë, nështë ka mungesat mëlaja në elementet si qënë mësimit ose konceptimit me drejtat e njeriut, me hartimin e projekte, shkruarjen e projekte, disa elemente bazike që ata munden gjithashtu me u qasë tregut ma letë. Aktiviteti tjetër që e bëjmë në është monitorimi i kuvendeve komunale në Prishtinë, duke falenderu fondacionin KFOS, monitorimin në komunën e Ferizajt, Kaçanek, Shtime edhe Hantelezit. Gjithashtu kemi monitorimin specifik në fushën e prokurimit, në zyrat e prokurimit, si që është në Ferizaj, Shtime edhe Kaçanek. Këto janë aktivitetet kyqe që tani im po i bënë. Në kuadrë kësaj, ne i zhvillojmë edhe debatet me aktert politik për temat saktume, si që ka qenë arsimi, shëndesia, urbanizmi në Ferizaj. Në kuadrë të këtyre mbikëqyrjeve të zhvillimit politikave publike, të funksionimit të institucioneve publike, jam i bindur që ka dhe vështirësi? Në zakonisht kemi, ka disa vështirësi, po më starëm që im për pënë që 8 vite këtë punë. Kemi kalu prej një faze ku kemi qenë refuzuse në basen në fillim. Totalisht ignoruse, ku jemi tash me një fazë ku perceptimi jemi kundërshtohet. Fatmirësisht e ende nuk është argumentu kundërshtimet, se nuk do me thonë që jemi të pagabushëm. Ajo që ka mas shumë ti po shfaqet të brenga jonë, është që perceptimi i tilë të një pjesë e pushtetarë për shoqërinë civile, në këtë rast për një punë, është që këta punojnë për një interes, se për një donatorë, dhe kjo është e tona që bojnë. Vërteta është që ne i të i kalujmë ato, ne ka shumë tri që bëjnë punë vullnetarë aty, aktivista, për të shtyjë një interes të tyne dhe për të po komunën e tyne me një nivel matë nalë demokracisë, e që kjo dhe me thonë që ata mujnë me konë qytetar aktiv, po të cilve ju zhvillohet vendi tyne, ku mundet mu zhvillohet dhe ekonomia ma lirëshëm, edhe ku paraja publike shpenzohet në njërë drejtë, edhe ku jenë marë për bazë interesat e qytetarve që ata përfaqësojmë. Na kemë sot një rini e cila është shumicë në këtë vend e cila zonit tyne nuk ndigjohet fare në qeverisje. Elementet tjera kemi kalu prej fazën në fazë direkt, prej fazës ku ju thashë që jenë në rru, deri tani ku kundërshtohen zdo veprimi organizatav ose tentohet të etiketohen me elementet tjera
ose politike, ose jashtë politike. A ka ende perceptime ose mbas edhe bindje se një pjesë e organizatave jo qeveritare janë agjenturat huaja që paguhen natyrisht për t'ju raportuar faktorve ndërkombëtarë? Duke se kemi ndryshu, tash po mendojnë që janë agjenturat të mërendshme këtu. Deri pa ko kanë menduar që kanë disa organizata janë të agjenturave të huaja në nivelin qendror, në ministritë e kështu. Menojnë ende që ka organizata ose që janë, nuk e di unë ato janë, që janë të agjenturave të huaja, po tash së fundi është më shumë se janë agjenturave të mërendshme e që kanë herë po i keq përdorin. Ju nuk jeni agjenturë huaj. Pretendoni se jeni të pavarur. Na nuk kemi qenë, as nuk kemi. Çka do të thotë një organizatë jo qeveritare e pavarur? Prej kujt është e pavarur ajo, prej kujt është e varur? Organizatat jo qeveritare, ose IMPO, është e pavarur në qëllimet e saj. Pra, është e pavarur për të marrë vendime që kanë të bëjnë me punën e qeverisës lokale, promovimit demokracisë, promovimit drejtave të njeriut, promovimit transparencës llogaridhënies. Ne nuk raportojmë, domethënë, te asnjë institucion qeveritar, nuk marrim direktiva, raportojmë për sa i përket vetëm raporteve financiare në të gjitha instancat. Raportet financiare janë transparente, raportojmë tek donatorët, edhe kjo e bën të pavarur. Funksionimin e bën të pavarur. E bën të pavarur në raport me pushtetin lokal edhe me pushtetin qendror, po në raport me donatorin? Edhe me sa janë OJQ-t në këtë rast, sa është iniciativa për progres e varur nga pikëvështrimet, nga konceptet, nga synimet mbase të donatorëve që ata eventualisht duan t'i arrijnë këtu në Kosovë? Para është që nëse ju si organizatë keni përcaktuar qëllimin, edhe ju varen nga një donacion, atëherë jeni të varen për shkak të financimit, ose mirë po si organizatë, ju duhet të keni parasysh që ka një qëllim, ka një objektiv qëllim do me arritë, dhe nëse donacioni ose donatori dëshiron me ju financu, ka të bëj me atë fushë veprimtari që ju merreni. Nëse dikush atëherë, se është edhe pjesa tjetër vullnetare edhe aktivizmi që bën shoqënia civile. Një pjesë e shoqënisë civile e mirë, këtu është e varur nga donacionet, mirë po ka të bëjmë vetëm me fushë veprimtarinë saj. Nuk është se do t'ju diktoj dikush se qka keni me thonë dhe kur keni me thonë ose që mirë, por nëse është në kuadër të objektivit, ju nuk ju ndalën. Është konë, për shambull, herën e fundit, para se me u kriju parti Lëvizja Vendvendosja, ka qenë një organizatë. Mirë, po, se si e krijoni ju, se si doni me adresu qështjet, jenë variojnë. Qfar mund thuhet për një loj identitetin që ose mund të quen të shoqërisë civile në Ferizaj? A janë shumica e këtyre organizatave jo qeveritare, po flasim me theks dhe që janë tek OJQ-t, a janë shumica e këtyre organizatave jo qeveritare që sot funksionojnë në komunën e Ferizajt të pavarura, apo janë me gjitha të varura nga pushtetit, themi? Në shumica organizatave nuk e di. Organizatat e... Dini ju organizata në Ferizaj që janë të varura? Organizatat, ne kemi problem elementar me pushtetin, jo vetëm në komunën tonë, po edhe në qeverisin qëndrore, ku nuk bëhen transparente financimi organizatave jo qeveritarë. Ka qërkulluni shumë cilën qeverisja qëndrore e ka dhonë për organizatat jo qeveritare, mirë po askush nuk e din cilat organizata kanë përfitu për e asaj shumë. Kur vim të nivelli lokal, ne kemi shfaq dyshime tona lidhur me organizatat cilat kanë dëmtu një pjesë të shoqënisë civile,
këtu në Ferizaj. Si e kanë dëmtuar? E kanë dëmtuar duke mos i përfil rregullat e një organizate jo qeveritare. Duke, kjo do me thonë? Kjo do me thonë që ata nuk kanë bo proces të mrenë shumë të rregullt për me e promovu demokracinë, po përkundrazi kanë shkurt kanë bo pazar me qeverisjen për të leju që ose t'jenë me një bord, ose t'jenë me një këshill të kuvendit, e që nuk është, nuk, jo që nuk është, po nuk kemi pas në forum të organizatave që mund dikush me përfacu gjitha organizatat në Ferizaj. Kështu që organizatat cilat kanë pas një raport me raportit tarë duhet dalaj, se raportit e interesi i organizatave dhe e interesi i qeverisjes është që të kenë raport me styne, raport mirëfill, edhe jo raport klientelizmit me styne, që të dërgojnë përfaqësues ose njerëz që të përfaqësojnë OEQ-t në institucion. Në këtë rast kemi disa herë përfaqësu organizata të cilat me një formë janë të afërta me pushtetin për shkak se kanë edhe donacione edhe kanë raporte varse ndaj tyre. A mund të jetë edhe pushteti partner në realizimin e projekteve të caktuara, në realizimin e aktiviteteve të caktuara? Po, është mëse e domosdoshme që tjetë pushteti në... Po, atëherë ku është kufini në mes të partneritetit me pushtetin për realizimin e projekteve të caktuara dhe varësia e një organizate nga pushteti, ose aleanca e një organizate me pushtetin, ose ai raporti klientelist, si që po e quen ju? Dallimi është thelpsor. Nëse ne pajtohemi që në elementet që duhet me i përfaqësu, në me thonë përfaqësimi e një demokracie, procedurave, të rregullta, statutit, ligjeve, edhe nëse raportet kalojnë prej institucionit në private, atëherë nuk kemi të bëjmë mes institucionit, se duhet me i dalu. Raportet private që i kemi me gjitho njënin në qeverisi nuk kanë të bëjmë me raportet që duhet i kemi si institucion. Raportet dhe kriimi i marrëdhënieve, bashkëpunimit mes qeverisis lokale në këtë rast edhe OEQ-ve duhet tjetë i bazum në një memorandum, një bashkëpunimi ose çfarë do të qoftë, që tregon qartë qëllimin e për realizimin e objektivave të sakta. Nuk mund që të kemi në raporte raporte miqësore personale dhe ato me i vendosë në nivelin që jenë raporte institucionale, me qenë se organizatat jo qeveritare nuk përfaqësojnë vetëm individi ose unë si drejtore ekzekutiv, po ka edhe një pjesë njerëzve që besojnë ato që përfaqëson një organizat. Kështu që kemi hasim edhe probleme tjera. Për shembull, nuk mundemi një organizat që nuk jep vërejtjet elementare, nëse mirët me ambient edhe nuk jep vërejtjet elementare për ambientin, atëherë çfarë bashkëpunimi kërkon? Mundet më bo agjencioni pushtetit, po jo organizat jo qeveritare në atë rast. Aktualisht jemi në zhvillimin e fushatës parazgjedhore për zgjedhjet e nëntorit. Me çfarë aktivitetesh është përfshirë iniciativa për progres në këtë fushatë? Impo në kodër të dimesis edhe astyne që po i quajmë në parimeve të elementeve thelpsore të demokracisë që janë zgjedhjet, ka ofru veten edhe në një mënyrë vullnetare që një pjesë të fushatës ta përcjellë në mënyrë vullnetare. Edhe në ditën e zgjedhjeve kemi me qenë në mënyrë vullnetare për ta vëzhgu procesin zgjedhor, me qenë se jemi pjesë e kësaj shoqënie. Elementi i dytë ka të bëjë, ne do të monitorojmë edhe do të kërkojmë llogari lidhur me financat e partive politike që do të shpenzohen gjatë kësaj fushate,
Ne gjithashtu kemi edhe një bashkëpunim kemi pasur me televizionin Tema lidhur me sondazhet që janë bërë, hulumtimin e terrenit, edhe prioritizimin e çështjeve që janë ngritë në gjatë këtyre zgjedhjeve. Me një fjalë, po qëndroni afër fushatës në kuptimin e mbikëqyrjes së rrjedhave të zhvillimit të saj. Është e domosdoshme për shkak demokracisë. Nëse nuk kemi zgjedhje të lira, nëse dëmtohet procesi zgjedhor, atëherë nuk kemi pasë, kemi edhe problemin tash që po na rrjedhin prej qeverisë lokale. Nëse nuk kemi zgjedhje të lira, nuk kemi institucione legjitime. Nëse nuk kemi institucione legjitime, nuk kemi demokraci, kemi një formë tjetër pushteti. Çfarë mund thuhet për këtë javën e parë të zhvillimit të fushatës? Nuk kemi parë shumë reagime, shumë kundërshtime, protesta të partive politike, po as të organizatave jo qeveritare. Duket që fushata ka filluar mirë. Fushata momentalisht duket e qetë, edhe është mirë. Kjo, ajo që po i mungon kësaj fushate është fryma që duhet të sjellin. Më afër qytetarin me pushtetin lokal. Momentalisht fushata ende po zhvillohet në nivelin qendror. Te ne nuk ka zbrit fushata në nivelin lokal. Ende nuk i kemi premtimet për Ferizajin, ende nuk i kemi premtimet ose sloganet e partive drejtuara drejt për drejt qytetarit ku ai jeton. Kështu që besoj që nëse vazhdon këtë frymë, përndryshe fushata është një fushatë normale, një proces i fushatës normale dhe besoj ajo që i nevojitet kësaj fushate është që të sjellin ta konkretizojnë ofertën për qytetarin e vendbanimit ose komunës ku jetojnë. Si shpjegohet fakti që ka rënë në sy jo vetëm në këtë fillim fushate, por edhe në fushatat e tjera gjatë zgjedhjeve lokale, që gjatë këtyre tubimeve më shumë promovohen liderët e partive në qendër se sa kandidatët të cilët drejt për drejt do të jenë konkurrent për të marrë pushtetin lokal. Jo vetëm Ferizaj, po në të gjitha komunat e Kosovës. Kjo përshkakton këtë problemin e vazhdueshëm, që po thejmë, vëmendja edhe qytetarit po humbët drejt adresimit çështjes. Kryetari i komunës që do të zgjedhet, ai do të ballafaqohet me qytetarët dhe qytetari do të ballafaqohet me të direkt. Kjo është adresa e parë. Besoj që kjo po e mbulon edhe po e mjegullon vendimarrjen në komuna. Po ne kemi problemin e tretë. Kjo fushat nuk është vetëm për kryetarët komuna. Kjo fushat është edhe për këshilltarët komunal, që është legislativi, apo kuvendi komunal që ka me pru regulorët e me mbikëqyrë kryetarë. E para, kryetari i komunës mjegullohet, kandidati mjegullohet prej kryetarit partijës, këshilltari mjegullohet prej kryetarit degës, edhe këshilltari ose njeri që ka me qenë, që duhet me qenë me kërku raport ekzekutivit e me i pru regulorit në kuvend, hup fare. Do me tonë nuk ka një adresë qartë. Besoj që kjo përshkakton një problem të madhë, edhe partive, po edhe ndjenjes se qytetarit me qenë ma ofër me vendimarjen me njerës për cilë të votonë faktikisht. Janë bërë gozja ca muaj që jenë në krye të iniciativës për progres. Si do të kishe përshkruar këtë periud? Qëfar ndryshime shka sjellaja në profilin tëndë, në jetën tënde personale, në aktivitetin, në ritmin ditor? Puna njëm po edhe puna në organizatë qeveritare ka dinamikën e vetë. Unë e mujë me thonë që kemi një pjesë të njerëzve që jenë tri në organizatë, që jenë me moshtë tre, edhe ata e japin frymën edhe dinamikën shumë atë madhe, edhe të raporteve. Puna është e zakonshme ka sjellni, në më thonë, prej përpilimit të raporteve, strategjive, këto që i bojmë kontakteve, njëtën teme
Gjithashtu ofron edhe mundësinë që të kontaktohen njerëz, po edhe të adresohen çështjet më afër. Ti ndjekim pak me ma shpirt, që thojnë, ti je ma ofër të problemeve ditore të një komuniteti gjonë, edhe në qytet, po edhe trive. Pjesa e INPOS që punon në Prishtinë, është pjesë e veçantë, apo është një organizatë në dy komuna? INPOS është kriju në Ferizaj, Selin e ka në Ferizaj, INPOS në Prishtinë është tek e INPOS në Ferizaj. Por vepron? Po, vepron, e varur apo e pavarur? Përsa i përket fushës e monitorimit, ajo është e pavarur. Mirë po, drejtoria dhe gjitha raportet shkojnë përmes drejtorisë Ferizajt. Prej kësaj kohë që je në kryet të kësaj organizate, ka pas ndonjë tentim bje fjala të ndonjë pushtetari apo të pushtetit në përgjësi që të tregoj afrim me ju që të tentoj eventualisht në një farë mënyre t'ju përvetësoj, t'ju bëj për vete, mbase të ushtrojnë do një farë lloj ndikimi, jo. Në mënyrë të drejt për drejt ose të tërthort? Jo, nuk kemi pas në i... Po besoj si u shikon pushteti juve, po si besoj, rival, si armik, si kundërshtar? Po besoj që im po si... e ka kriju këtë imarvin e pa cenu shumë përsoj për këtë ofrimit ose mos ofrimit, nëse kemi ndjenjen që duhet bashkëpunojnë me dikun, nëse gjithashtu edhe pushteti konsideron që duhet bashkëpunojnë me neve, ne kemi nga dishmëri edhe bashkëpunojnë për qëllime caktume. INPOS ende shikohet me shumë sy kritik, ajo që e bën e thash edhe njëherë, është kjo që pushteti ende nuk e konsideron pjesë të shoqërisë, edhe organizatat jo qeveritare nuk shikohen si pjesë e shoqërisë, edhe ato ajo pjesë bile që është më aktivja në kërkesat e transparencës, llogaris edhe qeverisjes mirë. Ne jemi pjesë e kësaj shoqërie, nuk jemi diçka jashtë, edhe interesi ynë primar është kjo që qeverisja të jetë efikase, e mirë, edhe të ketë politika drejta, edhe të përfaqësohen gjithë qytetarët. Çfarë ndodh me një organizatë jo qeveritare, në këtë rast me organizatën tuaj Iniciativa për Progres, në qoftë se nuk mund të sigurohen donacione? Tash, INPO, po edhe organizatët tjera, nëse nuk sigurojnë donacione, ekziston gjithmonë puna vullnetare që e bojnë një pjesë, vazhdojnë me botën, nëse ne nuk kemi... Nuk shuat veprimtaria? Jo, nuk ka nevoj pëse me ushu. Shumë organizata funksionojnë edhe lidhen ashtu si komunitete me ne hapsirë matë vogël, mundën me u vështërsu kushtet për punë, po nuk do me thonë që ne kemi gjithë edhe ne obligim tjetër që të ndimojmë komunitetit ku jetojmë, varet forma e organizimit. Dy fjalë për perspektiven tënde personale, si e sheh të ardhmen tënde profesionale të punës? Unë e kam edhe një vit mandat në INPO, besoj që edhe ka njerëz aty që po bëjnë konkurencë, besoj që ka me pas edhe drejtore dhe matë mirë në INPO edhe njerëz. Për ndryshem jurist, kam mundësinë dhe perspektiven që të punoj edhe në profesionin si jurist, më varet si avokat, apo në i drejtim tjetër, po kjo është e ardhmja. Faleminderit për intervistën, unë s'kam pyetje tjera, qoftë se dëshiron të thuash diçka pa pyetje. Faleminderit, është kënaqësi bashkëpunimi edhe besoj që ngritja edhe bashkëpunimit mes medjave dhe shoqërisë civile po vazhdon edhe tregon një bashkëpunim të mirë edhe të funksional për të mirën e qytetit tonë edhe të mirën e qytetarëve në këtë vend. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit. Gjithë mirat. Gjithë mirë.